Ti? Jo. Ti? Ha pra. Okej. Thuaj që se kam thënë. A ta kam thënë asnjëherë. Okej. hajde. As idiot, as player, as. Edhe atje që më thoje hajde kape. Kur thash hajde kape? Aty, që të bëna unë bicepsin. E qa thash unë hajde Po pra, kape? që thoje unë kape mirë, kape Pa, bicepsin. Hajde kape ti thash unë. Ja, ishe me A the durgjepa. hajde kape. Ishe me durgjepa. Hajde kape. Ishe me A durgjepa. the hajde kape. Ki kujdes me Hajde, nënkuptimin ti dhe the unë si kam mu, hajde basi kape, hajde kape ti thash unë. Unë si kam basi herë O nënkuptimin. zotri, ti më thu hajde kape. Gjithë Tu emrat që t'jesh- përmendëm O, ka o, Ti ti je tash i ka mundësi Po, po mirë, ti edhe me Selin mes. nënkuptime. Se ti Edhe pas Selin dash mes ta të shibokët Jo, muhabet. jo, s'ka ti. Ti më the mu hajde kape. Kisi, Edhe unë ti, thash, unë. hajde kape ti. Edhe- Unë, edhe me Kristi. Këto do t'ishin nënkuptime zarësi. të tilla asnjëherë s'kam Ah, bërë. as unë, Kur? as unë. Ti ishe me durgjepa. As unë. Ti ishe me Po ti me durgjepa. çfarë duhesh ishe ti? Ti ishe me durgjepa, Po isha çfarë do të këtu kapsha unë. unë? Isha Çfarë do këtu të kapsha unë? Isha këtu unë. Po çfarë të Hajde kapsha? kape biceps. E pra hajde kape, Ja, jo, ishe me a the hajde durgjepa. kape. Hajde kape. Ishe me durgjepa. Jo, ma. Vjen, apo s'të vjen mirë, ty, Kur më bla. thotë Me mua hajde kape, nënkuptime. edhe unë do them hajde kape ti. Ndoshta edhe ata Ja, se fjalën, ja. se fjalën që kam thënë Jo, po plako, jo. Po them unë ty hajde kape, ç'do të thosh ti mua? E jo, jo, po Am le fetio ti. çuava. Am fetio çuava. Po. Hajde Unë dorën kape e kisha çuava. këtu lart, thash, ja. do të cucuru dora E pra, ime. me Po pra, nënkuptime. hajde kape ti the ti. Me nënkuptime. Hajde kape ti. Jo, hajde kape ti jo. Po, kështu thash. Hajde kape. O, Hajde mirë. kape ti. O s'baj unë këtë lloj lojna Po që qa po. asun, Me asun. nënkuptime. Ta Asun, kesh parasysh asun, për më tej. asun, Unë me asun. nënkuptime të tilla s'jam drejtuar asnjëherë. Ta di. Tash nëse dëshë me bë këtë muhabet, Jo këtë edhe erdhe muhabet, për e. sqaru gjë tjetër, jam Unë dakord s'ka me ty. lidhje, unë s'po rregull. bërtas. Me nënkuptime të tilla ta kesh Po qartë pra, nuk jam edhe ti drejtuar me asnjëherë. nënkuptime Nuk kishe. e lejoj të më bësh. Ore, e kishe me nënkuptim.